Flash në Top Albania Radio. Informacionet kryesore të ditës. Përshëndetje, këto janë lajmet e orës 16:00. Përshëndetje. Kryeministri Ramaj është përgjigjur akuzave të Partisë Demokratike, e cila tha se kryeministri si trashëgimtar i familjes Koleka ka përfituar 22.4 hektar tokë në Vunon në mënyrë të paligjshme. Me anë të një postimi, Rama ka paralajmëruar padinë në gjyq, ndërsa thotë se të gjithë këto janë përpjekje për të hedhur balt mbi të dhe familjen e tij. Sipas Ramës, të gjitha trashëgimit e sërgjyshit të tij në Vunon nuk i kanë marrë ende certifikatat e pronësisë. Ndonë se ka nisur pushimet nga Dhërmiu, kryeministri nuk ka nguruar të ndajë një mesazh për turizmin dhe lajmet që qarkullojnë në media se plazhet janë bosh. Këtyre teorive, siç ai cilson, ka zgjedhur që të përgjigjet me shifrat të cilat i ka marrë vetë një natë më parë. Rama thotë se 1.2 milion pasagjerë kanë mbërritur në Shqipëri përmes aeroportit ndërkombëtar Nën Tereza. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Ekstradohet nga Belgjika Leonard Duka, i dyshuar si një nga autorët e vrasjes së Santiago Malcos, ngjarje ndodhur në gusht të vitit 2019. Leonard Duka pritet të mbërrinë aeroportin e Rinasit në orën 14:30. Kujtojmë që Duka u arrestua në shkurt të 2023-shit në Belgjik, por qëndroi vetëm disa muaj në arrest pasi ende nuk kishte marrëveshje për ekstradimin e tij. Ai njihet edhe si kreu i klanit Duka, grup kriminal që ka pasur konflikt të vazhdueshëm me grupin Ervis Martinajt. GKK ola në fuqi masën e sigurisë arrest shtëpie për ish gjyqtaren Pajtime Fetahu. Emri i saj doli në operacionin e Spakut Plumbi R2 për grupet kriminale, ku u lëshuan mbi 30 urdhër arreste. Sipas Spak, punonjësia e gjykatës u ka dhënë vëllezërve Hajdar dhe Franz Shopja informacione sekrete. Raportohet se gjatë seancës Fetahu u përdo duke thënë se nuk ka dieni për çështjen. Ka marrë fund arratia e narkotrafikantit shqiptar Dorian Petoku, i cili ishte në kërkim nga autoritetet italiane. Mësohet se Petoku është arrestuar në Dubai nga policia e Emirateve të Bashkuara Arabe në bashkëpunim edhe me Guardia di Finanza. Petoku raportohet se ka pasur një rol të rëndësishëm në transportin e sasive të mëdha të kokainës nga Amerika e Jugut. Dorian Petoku ka qenë i dënuar me 12 vite burg për llogari të drejtësisë italiane. Ai u arrestua në Shqipëri në vitin 2019, por u deshën 2 vite për ekstradimin e tij drejt Italisë. Dëbimi i tij në burgjet italiane zgjati vetëm 1 vit, pasi gjykata vendosi lirimin e tij duke i dhënë masën arrest shtëpie. Prokuroria e Beratit përfundon hetimet dhe dërgon në gjyq gjyshe Natasha Rombula dhe djalin e saj Armando Kumaraku, pasi detyronin të miturin 10 vjeçar që të shfaqej në rrjetet sociale duke përdorur fjalor banal. Në deklarimet e tij, i mituri është shprehur se babai i tij e kërcënonte me thik që ai të shfaqej në rrjetet sociale. Ndaj Natasha Rombulës dhe Armando Kumaraku rëndon akuzë e kish trajtimit të miturit e kryer në bashkëpunim. Lajmi nga rajoni. Ngjarje rënd në Prishtinë, gruaja ndron jetë pas dhunës së ushtruar nga bashkëshorti. 41 vjeçaria nga Gushterica e Poshtme e komunës së Greçanicës ka ndëruar jetë sot në qendrën spitalore klinike në Prishtinë. Lajmi është konfirmuar edhe nga drejtori i qendrës emergjente në Prishtinë Nasir Syla, i cili thotë se gruaja kishte hemoragji në trup për shkak të dëmtimeve të rënda që kishte pësuar si pasojë e dhunës. Ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Prishtinë, Jeffrey Havnier, tha se vendet e Quintit dhe NATO-ja nuk e mbështesin hapjen e urës së Ibrit në Mitrovicë në këtë kohë. Havnier bëri këto komente pas një takimi të përfaqësuesve të vendeve të Quintit me kryeministrin e Kosovës, Albin Kurti, në Prishtinë. Bashkimi Evropian ka thënë se çështja e hapjes së urës së Ibrit duhet të jetë temë dialogut me Serbinë. Me gjithë kundërshtimin e vendeve të Quintit, kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka ngulur këmbë në hapjen e urës së Ibrit në Mitrovicë. Gjatë një takimi sot në Prishtinë, Kurti u paraqiti përfaqësuesve diplomatik planin e qeverisë për hapjen e urës së Mitrovicës. Maqedonia e Veriut ka nisur hetimet lidhur me incidentin që ka ndodhur në dëm të presidentes së Kosovës në aeroportin e Shkupit. Ministria e Jashtme e këtij shteti pretendon se Osmani nuk ka dashur që të kalojë telefonin e saj përmes skanerit të sigurisë në aeroport. Ndërkohë ka ardhur dhe reagimi i parë nga qeveria e Kosovës. Ministria e Jashtme dënon incidentin në dëm të presidentes Osmani duke theksuar se ndaj saj është bërë trajtim jo dinjitos. Një skandal i paprecedent diplomatik ndodhi mbrëmjen e dieshme në aeroportin ndërkombëtar të Shkupit. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani pati konfrontim me sigurimin e aeroportit, të cilët kanë tentuar t'i marrin celularin ndërkohë që bënin kontrollet në aeroport. Lajme nga bota.
Komisionerja e Bashkimit Evropian për çështje të brendshme paralajmëroi Hungarinë se vendimi i saj për të lehtësuar kufizimet e vizave për shtetasit rus dhe bielorus përbën një kërcënim të mundshëm të sigurisë dhe se do të merrte masa nëse shqetësimet e saj nuk trajtoheshin. Ky veprim nxiti shqetësim tek zyrtarët e BE-s, të cilët thanë se Rusia dhe Bielorusia mund të shfrytëzojnë këtë skem për të dërguar spionë në zonën e lëvizjes së lirë Schengen të Bashkimit Evropian. Qeveria e Shteteve të Bashkuara njohu kandidatin opozitës Edmundo González si fitues të zgjedhjeve presidenciale në Venezuela. Autoritetet zgjedhore në Venezuela kanë shpallur fitues presidentin Nicolas Maduro, një rezultat që opozita, anketues të pavarur dhe qeveritë huaja e kanë vënë në pikpyetje. González ka deklaruar se të dhënat e numërimit të votave tregojnë se fitues është kandidati opozitar. Elon Musk ka pranuar ftesën e presidentit të shpallur të Venezuelës Nicolas Maduro për një ndeshje në televizionin kombëtar. Politikani i ri zgjedhur së fundmi, i cili përballet me akuzat për mashtrim në zgjedhje, sulmoi Musk në një fjalim duke e quajtur armikun e tij të parë. Komentet e Maduros u bën virale me disa llogari në X që etiketonin Musk dhe pyesin nëse ai do t'i përgjigjej sfidës së Maduros. Në përgjigje të sfidës, Musk tha se pranon. Turqia ka bllokuar qasje në rrjetin social Instagram, njoftoi autoriteti për teknologji dhe komunikimi Turqisë. Autoriteti nuk ka shpjeguar arsyet dhe se sa do të zgjasë kjo ndalesë. Ky vendim vjen vetëm pas zyrtari për komunikim Fahrettin Altun kritikoi platformën për ndalimin e postimeve ngushëlluese për vrasjen e Ismail Haniyeh, liderit politik të Hamasit, grupit palestinez të shpallur organizatë terroriste nga fuqitë botërore. Sport. Shqipëria gabon shënjestër në lojrat olimpike të Parisit. Qitësja Manjola Konini nuk ka shkuar më shumë se vendi 37-25 metra me pistolet për femra. Konini grumbulloi 569 pikë që nuk i mjaftuan për të kualifikuar në finale. Tashmë shpresat e Shqipërisë për të arritur një medalje në këtë olimpiadë ka ngelur në 5 sportistë, Franco Burraj dhe Luiza Gega në atletik dhe në mundje me Zelimka Abgakarov, Islam Dudaev dhe Çermen Valiev. Parashikimi i motit. Sot vendi ynë do të vijojë të ndikohet nga kushtet të qëndrueshme atmosferike për shkak të masave ajrore relativisht të nxehta me origjinë jugore. Moti parashikohet i kthjellët dhe me orë të plota me diell. Temperaturat luhaten këto ditë nga 16 në 37 gradë Celsius. Ndoqet një përmbledhje të zhvillimeve kryesore të ditës. Edicioni informativ i radhës është në orën 17:00. Unë jam Erselda Doko. Unë jam Edi Hallaçi. Kjo është Top Albania Radio.